Përplasja që po trondit showbizin. Olsa Muhameti i kthehet publikisht Alketës: "Të sfidoj, por kam frikë se do humbasësh si para disa vitesh." Një reagim i fortë ka ndezur sot rrjetin. Pas komenteve të Alketës Vejsiut për Big Brother Kosova, Olsa Muhameti nuk ka qëndruar aspak e heshtur. Përkundrazi, ajo u përgjigj menjëherë dhe me një ton të prerë, një reagim që po përhapet me shpejtësi në të gjitha portalet. Olsa theksoi se kritikat e bëra vetëm duke parë rrjetet sociale nuk janë profesionale, dhe se një format televizioni nuk mund të gjykohet nga klipa të shkëputura në internet. Ajo mbrojti ekipin e saj dhe punën që po bëhet në BBVK, duke e quajtur analizën e Alketës të padrejtë dhe të pabazuar. Por pjesa që po bën namin është fundi i deklaratës së saj: "Të sfidoj, por kam frikë se do humbasësh si para disa vitesh." Një thumb i drejtpërdrejtë, i cili po komentohet kudo dhe ka ndezur një debat të ri mes dy emrave të mëdhenj të televizionit. A do kemi një përplasje të re publike? A do përgjigjet Alketa? Publiku po pret me frymë të prerë.